Kandidati për kryetar të komunës së nga PDK Shaqir Totaj sot më një konferencë për media. Tek sheshi i komandant të Drinit ka shpalosur para medjave 50 vendimet e që nëse a i do të udhëheqë Prizrenin do t'i bëj në të mirën e qytetarve të Prizrenit. A i në këtë konferencë të sotme tha se janë në plotë 50 vendime që do t'i bëj realitet në 100 ditët e para të qeverisë tonë. Mirë po, a i me këtë rast ka veçuar disa prej këtyre pikave. Si fillimin e procedurave për lansimin e programit të digitalizimit të 20 shkollave të para të Prizrenit. Është një program gjithë përfshirës, është një program i cili do të ndikon pozitivisht në përmirësimin e jetës qytetarit. Mirë po tani, pasi që po jafrohemi ditës e zgjedhjeve, po hymë në një, kisha me thonë, në një sprint për para finishit, ne jemi këtu që të prezentojmë një pikë shumë të rëndësishme, e cila i përmban 50 vendimet të para, të cilat unë do t'i marë sekretari komunës në 100 ditë që në parë, janë vendimet të cilat në mënyrë praktike dhe në mënyrë direkte do të përmirësojnë cilësinë dhe kvalitetin e jetës qytetarëve. Janë vendimet të cilat janë të realizueshme, sepse janë në kuadrë të kompetencave të kryetarit të komunës dhe janë në kuadrë të mundësive buxhetore. Janë vendime që kanë të bëjnë kryesisht me pikat programore, pra kanë të bëjnë me arsim më cilësor, kanë të bëjnë me infrastrukturë më të mirë, kanë të bëjnë me ngritjen e kvalitetit të jetës, me pastërtinë e qytetit tonë, dhe në përgjithësi me një vlerë të shtuar të jetës në qytetin e Prizrenit, të cilën qyteti ynë padyshim e meriton. Prandaj unë jam i bindur se me ndihmën e qytetarëve, sikur se kemi sloganin Bashkë për Prizrenin, ne jo vetëm se do të fitojmë të zgjedhje, por edhe do të qeverisim shumë më mirë dhe përfundimisht Prizrenit do t'ia kthejmë shkëlqimin të cilin qyteti i Prizrenit e meriton. Prizreni meriton më tepër se kaq. Prizreni meriton më shumë sa që kishte në 4 vitet e fundit. Incizimin e procedurave për vlerësimin e nevojës për ndërtimin e qerdheve të reja publike dhe identifikimin e lokacioneve të përshtatshme, formimin e ekipit të punës për krijimin e programit mjek për çdo familje dhe të tjera. Incizimi i procedurave për vlerësimin e nevojës për ndërtimin e qerdheve të reja publike dhe identifikimi i lokacioneve të përshtatshme, sepse ka qenë një pikë kritike dhe ka pasur shumë ankesa dhe ka qenë një pikë të cilën për të cilën është premtu shumë dhe është realizu pak. Formimi ekipit punuës për krijimin e programit mjek për çdo familje. Ne do të lancojmë programin mjek për çdo familje për ata të cilët janë në pension dhe nuk kanë mundësi televizin të dalin nga shtëpit. Formimi ekipit punuës të komunës në bashkëpunim me komunitetin e biznisit për funksionalizimin e zonës ekonomike. Është një nga pikat shumë të përfolura, janë dhënë shumë premtime, në 4 vitet e fundit nuk ka pas asnjë lëvizje, nuk është funksionalizu, ne do të funksionalizojmë shumë shpejt. Inicimi procedurë për formimin e ekipit koordinuas dhe menaxhues të fondit të veçantë milionës për projekte inovative. Është një fond që do të formohet nga burimet vetanake të komunës. Dhe do t'i përkrahë ide të reja për biznes të cilat vinë kryesisht nga gratë dhe nga të rritë. Kursa ime këtë rast të tha se do t'i financojmë në të gjitha format edhe me buxhetin komunal si dhe forma tjera financiare. A i ka premtuar se në ekipin profesional do të jenë me personat dhe të subjekteve politike të koalicionit, por gjithsesi se mbi të gjitha do të jenë njerëz kredibil si dhe persona që nuk janë në kundërshtim me ligjin si dhe profesionist. Krijimi i grupit punuës për fillimin e shqyrtimit të projektit për trajtimin e qendrave ndacak në qytet. E kemi identifikuar si problem, shumë qytetarë na kanë tërheq vretjen dhe kemi futur si pikë shumë të rëndësishme me prioritet. Definimi i hapësirave për ndërtimin e 3 parkingjeve të reja në qytet në bashkëpunim me grupet e interesuara. Këtë problem veç e kemi zgjidhur sepse siç jeni në DNI kemi prezantuar 2 projekte, nga të cilat të dyja kanë vend parkingje dhe në total do të jetë diku numri vend parkingjeve 1200-1300 që dukshëm do të zbutë nevojën emergjente për parkingje në qytetin e Prizrenit. Inicimi procedurave për përfundimin e tranzitit të ri. Kemi një rrugë tranzitore të bllokuar me vitet e tona. Kemi një marrëveshje formale, jo formale, gojore me pronarin e atij objekti i cili ka shpreh gatishmëri që këtë problem të zgjidhim. Ne do të fillojmë dhe do të zgjidhim shumë shpejt. Mundësitë e financimit nuk janë vetëm të bazuara në buxhetin e komunës. Buxheti i komunës është një mundësi e financimit. Partneriteti publiko-privat është mundësia tjetër e financimit. Grantet qeveritare janë mundësi tjetër e financimit. Kredit
janë mundësi tjetër e financimit, fondet evropiane, në të cilat ne do të kemi qasje, sepse kemi ekspertizë dhe dim si ti tërhekim ato, do të jenë një mundësi tjetër e investimit. Prandaj, varësisht nga projekti, varësisht garancia projektit, varësisht nga kosto e projektit, do të zgjedhim edhe burimin adekuat të financimit në mënyrë që projektet të mos mbesin në letër për të realizuar. Sepse pa ekip asgjë nuk mund të funksionon. Është një fjalë popullore që ndoshta ja vlen me citu trimi i mirë me shok shumë. Gjithsesi, në ekip kemi njerëz profesional. Unë mund të flas për profilin e tyre, ndërsa për emrat e tyre do të flasim pasi të fitojmë zgjedhjet. Do të jenë njerëz profesional, do të jenë njerëz me integritet, do të jenë njerëz që nuk kanë problem me ligjin, do të jenë njerëz që kanë vizion, do të jenë njerëz që kanë edhe jetën e tyre private në një nivel të rregullt, sepse dëshirojmë të japim shembull jo vetëm me fjalë, por edhe me modele konkrete, sepse unë besoj që një lider duhet të jetë edhe model me jetën e tij private edhe profesionale. Postet politike gjithsesi do të mbulohen, do të mbushen edhe nga një pjesë e tyre nga partnerët tonë koalicionit. Mirë po gjithsesi, kërkesat e mia do të jenë që ata persona të jenë para së gjithas profesional dhe me integritet dhe natyrisht do të jenë dhe antarë të partive me cilat ne kemi lidhë koalicion. Së fundmi edhe para medjave dhe të pranishmëve i nënshkroi të 50 vjetë vendimet e premtuara që do t'i realizojnë në 100 ditët e qeverisë së tij.